që po thani? Janë shumë faktorë, më thëmë, pacienti mundet me pas dhimbje, mundet me pas ejtje, mundet me infekcion për rreth implantatit, të më thënë, ku nuk ostintegrohet, mandej bëhen radiografi, aty vret në bazë të radiografive që implanti nuk është ostintegru, atër implanti largohet, pritet një kohë 2-3 muaj, nëse s'ka kock, është resorbu kocka, gjatë kockë që nuk është ostintegru implanti, atëherë, do më thëmë, pritet një kohë të qetësohet infekcioni, mandej vendoset kockë në atë pjesë, prapë, do më thëmë, bas 6 muaj e bën radiografi, edhe diagnostifikohet mirë, do më thëmë, a mundet më vendos implantin pjesën ku ka dështu implanti. Do më thëmë, mund të përsëritet nëse dështon një herë? Nëse po, mund të përsëritet nëse dështon. Nuk ban me u dëshpru pacientat? Jo, nuk ban me u dëshpru, duhet me pa arsyn pse ka dështu, po, më thënë, mirë po, dështimi i implanteve tash është shumë i rrallë, se teknologjia ka përparu shumë,